Mirëmbrëma, të gjithë ju që zgjidhni në këto momente të ndiqni pikërisht ekranin e Channel One dhe intervistën e mbrëmjes. Nisim nga sot, siç edhe po e kuptoni, sezonin e ri mediatik të intervistës orës 19:30. Jo më kot, kam zgjedhur një nga protagonistët e politikës pluraliste, zotin Dashamir SHEHI, për të qenë i ftuar sot, për të analizuar situatën politike që do të jetë mjaft interesante në këtë sezon të ri, për shkak të fillimit të punës të një qeverie të re të dalë nga zgjedhjet e 23 qershorit. Zoti SHEHI, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Zoti SHEHI, humbi Partia Demokratike edhe zgjedhjet lokale të ditës së djeshme. Një humbje që ishte më e thellë se ajo e 23 qershorit, edhe pse nuk kishte padyshim të njëjtë rëndësi. Çfarë po ndodh me Partinë Demokratike? Nëse kjo humbja është zgjedhjet lokale, këto janë zgjedhjet pjesme, janë 3-4 komuna. Në dy komuna. Po kalla janë dy tira për para do të ketë, dhe nështë edhe mbrapa janë dy tira. Do ketë edhe për bashkinë e Korçës. Pashtë, kështu që unë gjykoj që për te rezultatit, kjo nuk është se bjen do i gjëtre nga e që që humbje për gjithë. Ndodhë kjo, gjithmonë kështu ka ndodhër, që zgjedhjet janë edhe i element emotive. Ka i lojë, si të thushë, opinioni popullor u humbë, edhe sigurisht që humbët edhe në një komunë që ku për djetë që presjoni përsa është. Më i malë mobilizimi pjesa tjetër që të shështë e dekora jume. Shumë shpejt gjykojmë, në më thënë që do të kishë një ndryshim rezultati nga 2 muaj për para. Aqë më të e për që... Që nuk është bërë akoma analiza. Jo, pës nuk jemi në lojnë pasi politikë të qëjmë, se nuk është puna që e mori 2 muaj kjo qeveri e majtë edhe populli fillon të shi pritja, pritëshmëria që është shumë e madhe, zhgënjet edhe voton ndryshe. Ka ndodhë shumë që është votu, ka ndodhë 92-shën që nga zgjedhjet e marsit, në prill, maj, qershor, në korrik mbas 3 muajve ka ndodhë dhe më thonë që ka pas një zbritje të madhe nga ana e Partisë Demokratike, po unë gjykoj që nuk jemi në ato të temë. Nuk jemi në atë periudhë, Unë gjykoj që edhe këto tjera të ndoshta do të kenë një rezultat negativ. Të thash që vjen për hirë të humbjes madhe. Dhe nuk është një rezultat mbi cilin, për tjera më shkurt madhe, mbi cilin mund të bëjmë analizë. Çdo gjë që ndodhi këto 2-3 muaj është në një inercinë asaj që ndodhi 2 muaj më parë. Nuk ka element ri, dhe me thëmë, fush për të bërë një loj analizë. Pjesa tjetër do të ishë ndryshë, kur të vi puna vitin tjetër, kur të vinë zgjedhjet e para lokale. Sa kohë i duhen një qeveri e një majorance të re, kuptohet, në rastin konkret? Për të bërë popullore, se pa për kjo popullore. Për të bërë popullore i duhen shumë kohë, për të bërë... Për të provuar, për të parë që janë zhgënyur ata që kanë votuar. Për të zhgënyur të thashtë ndodhe edhe shpejt, por unë gjykoj që testi i parë politik do t'jenë zgjedhjet administrative të 2015. Unë e ku të bënë relativisht gati 2 vjetë. Me këtë majorancë të re, me një opozitë të re, do të flasim të shqipë, edhe me këtë lojë gjuhë, për gjyku pasaj që kush ka qenë efekti negativ. Plus i këtu nuk është se kane, kjo është politikë, nuk është shkencë, por o egzakte, shtyhet për para edhe nga emocione, nga rrethana, që nuk janë gjithmonë dorë të njerëzve, nga koincidenca historike, nga e që ndodhë për qarkë vëndit tonë, nuk ka shumë faktorë cilët janë ekstra, nuk varen thjeshtet direkt nga njerëzit për politikë në terren. Zoti SHEHI, duket ndoshta është normale për shkak edhe të ndryshimeve të leadershipit në Partinë Demokratike, por po vonon ende bërja një analize se pse majoranca i humbi zgjedhjet, pra pse djathta i humbi këto zgjedhje? Unë gjykoj që analiza nuk është se tu po pritë në i palë prova laboratori, që ka në mars. Analizën nuk është se do zbuloj një gjë që nuk djetë dhe imë sot. Unë them që nuk është bërë një analizë për ta formalizu, se ku është gabu, ku është janë ato që kanë gabu, ku është janë mjetët e rrugët për dalë, për të ringjitë si të është malorë. Por që kjo punë nuk është mister dhe të dalë gjatë nëjë, unë gjykoj që sështë. Ka gabuat o që kanë qeverisë. Si të mos mandatën e dyrë, kjo është realitet në më parë. Bashma të kanë gabuat edhe me dhjetra drejtues, lokal, po është e për pjesë Shqipërisë. Kjo është, edhe kjo do dali nga analizës, ka që dhe më të e.
kaga është gabu, sepse nuk është kuptu që gjdo forës politike dhe majë konsumën e vetë nuk mund shkohet. Bashkimisht për irë të inercisë, dhe me thëllë me vite, ose shpesher dhe me dekada, me tjetë personajë. Do një janë shumë faktorë të cilët përthuj se përbëhen dukë shumë dy për ditë. Të që e partijet e dyre partijet demokratike që ti bëjë këto, këtë lojë analizët që i bëjnë media, që i bëjnë analizët, që i kanë bërë besoj gjukojë me mëndi e tyre gjitha të gjemë brëndë, ta bëjnë zyrtarisht. E kjo është funksionin një analizët, dhe me thonë, që të identifikohen që të është problemen, të nëzirën ato të ku është nga buë dhe të hezë për parë. Vetëm kjo do të formalizohet, si të është debati i mbrëndshëm. Debati i mbrëndshëm shërben pasaj dhe për të gjeneru ide të reja dhe personaje, për të japë rrugë dhe personajeve të reja. Po që këtu do dali në i gjë që se dim dhe rimë sot në i sekret, unë që kohë që s'ka. S'ka pas i gjë sekret. Pasaj politika që që kajtë publikën, është bazuar mbi numërat e mbëdhej. Mbi loj transparentës që më shqie, si du që një kjo zhvillohet në publik, gjë e më publikën nga qdo gjë është politika. Sa që unë që kohë që këtu s'ka as gjë që është që kam qef, do të zbuloj analizët. Edhe duhet marrë gjithë e kush për gjithësit e vetë. Sa shanset ka të bëhet reale kjo? Pasi kemi gjuar një bash i cilin bas takimit me ndërkomtar ka deklaruar që do t'i shkoj dirë në fund bërjes të transparentës së këture zgjedeve. O, në rëj, që t'i shkoj dirë në fund. Ne, unë për vete, jam për e fyre që gjithë një kam dashë transparentës në për zgjede, se di gjithë zgjede në fund që për shkoj kanë qenë abuzive. Sigurisht që zgjede ka nevojë për transparentës. Edhe do t'ishe gjë e mirë që t'bëndë. Edhe në vje mirë që kjo vjen nga i parti e madhe. Por unë kjoj që transparenca e zgjede për te 1-2% që më te për nuk lëvis. Që gjede sigur këto 2% të dalin, më roli i pëtës, fitoria ose disfata nuk është se varnë. Më thënë, do të duhet shkëputë nga kjo analit. Transparenca e zgjede të bërë për i gjë tjeda. Që duhet vitë dita që më s'ka që vjetë me fund kemi zgjede me gjithmonë transparentet, qartët, sigurëta. Të ndërshme të lirat më shetha, si që thotë ligji, për këtë punë. Nuk është një transparentës vjetë më në zirë e fitim të artëri. Ose do zbusi humbjen. Kjo nuk ndodhë më. Bërë kjo punë. Transparentës do bërë dhe unë jam për të bërë, pëse që ato që manipulojnë për zjedit, ta kënë qartë që nga sot e tutje, zjedit do jenë gjithë një më të pasra, më të qarta, më të sigurta. Edhe ato që kanë mendu në bia buzimin procesin zjedhore, sigurisht që të kënë gjithë një më pak hapsirë në politikën shqiptare, patë kejsi që kam pasë shumë. Për këtë gjykoj, lënë transparentës e zjedhë. Qofësën të njerë i mendonë që një transparentës zjedhore do të bëjë që rezultati për është gjykoj që. Me këtë rezultat sa e rrallë, zdo të ishë rrallë. Edhe do të shërben të kotë për të më shëhë problematikën e vërtetë. Nuk thëmë që nuk kanë e vlerë ma. Me të drejtë, zoti Basha, bashkë në bërin analizës do të ndërtoj dhe strukturat të reja në partinë demokratike. A rezikon kjo gjë për qarin e kësaj force politike? Kemë parë disa zëra jo me pak pesh në partinë demokratike që kanë dalë, le themi jo kundër, po kanë pasur kritika rreth procesit të zgjedhjes së kryetarit të ri të partisë demokratike që është shoqëruar dhe me dorëheqje nga postë drejtuese brenda kësaj partie. A rezikon kjo? Shiko, unë gjykoj që kjo rezikon, që të hapi një debat. Të hapi pak më shumë se debat, e kjo është problem, se ku da gjejmë që të hapi debat. Brenda partijës demokratike, po unë gjykoj që është diçka që ja vlen risku. Do bëhet në jam brenda partijës demokratike, me gjithmen, do bëhet taman demokratike, si që ka emri partijës demokratike, kjo është moment, ta fillojmë këtë proces. Që gjithë në qofë se ka zëra kundër, unë për shumë këtë gjithë të zëra kundër që i kanë dalë, unë i kam konsideru si kontribut të mbrëmjes partijës demokratike, njerëz që i kanë punuar me vite. Për të arinë në vëllë, për të gjithë ku është gabimi, ku është janë ato që kanë gabur realisht, ku është duhet mbaj për gjithësi. Nga kjo pikpame, unë nuk shikoj asgjë dramatike, si që më duhet të ata dramatizojnë, pëndohet i proces normal për një partij që ka humë si atë. Edo do shkoj të të ketë gjithë një fërkime të atritet e mbrëndshme, si që ka pas për para partija socialiste. Bires shumë të e për me shërë, me debatë mbrëndshme, me akuza. Të kujtojmë kohët e atyre komisioneve, shilove, që ka për tjeshë socialistë. Këpërdojnë e famshë. Që ti një gëmë të më në kemi një gjuhë nga gjitha më brënda. Më brënda për dësë nuk ka fatmjësish dhe imë sot tila. Ka, vëshirë, debate ka. Ka pa qartësira, ka
mungesë idesh për perspektivën e afërt. Kështu që, por nga që kemi qenë mësu që mërënda për dësë, në gjemë vetëm një zë, edhe që t'ishe më monolite, duke të sigur që pëndodhë, pëndodhë i proces në mërë. Unë se konë, bilis, unë gjukoj që Zotë Basha ka gjithë hapsinë, edhe gjithë zotësinë edhe kapacitetin, edhe autoritetin e mjaftueshëm, që gjithë këtë lloj situatë ta menaxhojnë në favor të Partisë Demokratike, demokratizimit të Partisë Demokratike. Domethënë këto njerëz që janë kundështar, të jenë bashkulltar të quhet, të rinovimit të Partisë Demokratike, të vinë të kontribuojnë në zgjerimin, domethënë të hapin fushën, të hyjnë lojtarë sa më shumë fushën, edhe fusha të jetë që dëluhet të jetë sa më e madhe. Gjykoj që kjo është një proces shumë i shëndetshëm për Partinë Demokratike. Kush mendon që pëndohë hëtaja, e ka gabim parë. Pëndohë gjëja më e mija që i ka ndohë Partinë Demokratike. Unë tua kam shpresë. Unë për vete gjykoj. Vetëm e këtë debat më brëndshëm, vetëm e këtë liri i deshë, do të shkoj për para Partinë Demokratike. A është sinqer dhe reale, çdo gjë që pëndohë thani brënda Partinë Demokratike, zotë i Shehu? Apo do duhet kohë të provohet kjo lartimi, zotë i Derisha? Brënda Partinë Demokratike pëndohë një proces politik. Edhe që është real, bilës nuk është real dama, duhet ndodhë shumë më i dalgëzumë, duhet këtë shumë më të e për intensitet debati më brënqë. Ashtë sinqertë, shikuar ju, kjo është një fjallë që politikës nuk i qëndronë fortë, kuptoni. Tu nuk është punë që tu përbët një mbledhje familjare edhe a shkojmë mirë me gjithë. Dite që shkojmë mirë, nuk ndodhë si gjërën, si s'ka si kontribut për politikët. Politika është vazhdimisht garë, debat, ide të ndryshme që përplasën, konkurencë, kjo është politika, politika e vërtetë. Që që ka kjo pikpamje, gjykoj, thashe, po e përsërisë dhe i herë, dhe me thonë që Partia Demokratike ka fillu një proces shumë barë. Ka kohë, dhe me thonë, të ribashkohet me ide të reja, me njërës të reja, në i statë më të rinjë zhvillimi, dhe me të bëjt amanat e spiralen zhvillimore. Që qëmë për para, jo vetëm i partive, që pardolloj me elementit qëgjërisë. Kjo bërja analizës brënda Partisë Demokratike, zotë i Shehi, a rezikon, jo rezikon, pa duhet të shoqërohet edhe me daljen e përgjegjësve kryesor të humbjes, se nuk besoj se ishte vetëm zotë i Berisha përgjegjësi kryesor i humbjes të rezgjereve. Jo, gjykoj që zotë i Berisha ka dhënë sinjalin edhe shëmbullin më pozitiv këtë me. Ka konsideru vetëm kryesorin humbjes, dhe është më pak, realisht. Është kërësori? Kjo është logika e politikës. Ko moderne, ko demokracia. Kush është më lartë, më përgjësit më të vogë. Ndryshë të përfundodim në fabullet e Ezopit. Ka ndodhur shumë rallë në politikën shqiptare. Apo, që ka bërë. Pra ndaj për the, konsideroj pozitive që është që pëndodhë. Në më tonë, ti është si, për të fajtojshë ato që jam poshë, që gojë që së të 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 Që nga kjo pikpamje, Berisha ka dhënë shembullin më pozitiv. Ka bërë gjësi më të mirë politikë tjetër vetë. Që ka kuptu që këtu të shi duhet me hapë rrugë një gjeneratë të rejtë. Para jo. Nga këtu fillon rinovimi. Qofë se së shkjo s'ka rinovim. Gjërojmë vërë në vetës bësh farë. Që nga kjo pikpamje, gjykoj që të shi një pjesë më fajtë, mi për së shemi aftush me kjo. Se s'ka qenë për të më Berisha. Tu është një strukturë madhe që poshë për pjesë që më Berisha. Të gjithë duhet majtë, gjithë se kujtë majtë kryqë në vetë. Po lëse i asa përgjegjës se ka qënë për rullin të zgjede. Ka nga ata brënda Partisë Demokratike që e fajsojnë ato, po ka nga ata që besojnë ende në një përqarje të mundshme bidis pësës dhe lësës, zoti Shehi. A e shini të mundshme një lojt krize të këti koalicioni që verisës? Jo, një krize shof, ande, shpresoj që të ketë, se edhe kjo bën pjesë në armët politike, që palja tjetër të ketë dhe problemet e vete, por unë nuk shofë zgjidhe për kraun e djathë, unë kam konsideru vetën djathë, si gjithë një. Por shumë, a mund pretendohet të qeverisit prap me LSI, nëse LSI do ketë probleme me socialistët? Unë për vete, a kam konsideru gabim madhë, them që këshu duke i përzirë ujrat majtës djathës, politika ka homo dhe balansën e këllibrin e vetë. Dhe si këdu, dhe këto zgjidhe ka gjenë të regu, si kur vika puna për të pagu qmimin, dhe me thënë, e paguen, paguha palja tjetër. Këtë radhe paguaj PD-ja, s'paguaj gjithësit. Që që nga kjo pikpame më gjykoj që ne duhet imbetim, jo se duhet imbetim i strikt, pa tjetër një logore ideologikit, që sështë kjo e vërtet. Por duhet imbetim i alternativës që kemi afru. Jemi i kraut djatë, do shkojmë të afrujmë alternativën. Nuk e di që më në bëjmë LSI-ja këtu në këtë oborin tonë, bëjmë të djatët.
qofse me gjithmend mendojmë. Po i ka zoti Shehi. Mendojmë pra, gabim pra, unë gjykoj qofse po pyetni zotin Shehi, qofse po pyetni në një mrrësh aty që po doja, se kullai vaje, ke përgjigje, s'ka nevojë vaje. Pra nëse do të ketë një skenar të tillë ose situata do të vijë të tillë, vota juaj nuk do të jetë pro një koalicion. Ka qenë një fare, as nuk ka si ti. Unë për një skenar që e pujtë majtë me djathë, a po si, jam për skenar që njësë kush majtë për gjësi dhe veta, kemi përtej dy forëtë, e s'kapë se të jemi pa tjetër monolit blok, betëm dy kra politikë, mund të ketë polit tjera, edhe kjo, shlesia mund të bëjë, grupit e vetë, ku e dihëm centrist, oportunist, që e si dujë vejën e jamën, po s'kapë se tjetë që pjesë e djathës të shenë, ne të bëjmë tifa se që për nëdhë me lesin, që dhe bëjë lesia, për të prodë djathën për qëtetë, prallë më të madhe, bëdë likë më të madhe. Edhe maskara likë më të madhe nuk ka. Do të shej, a treguan në zgjedhjet e 23 qershorit që edhe koalicioni djathë nuk është se ka qenë i mirë organizuar, që ka nevoj për një riorganizim, që ka nevoj ndoshta për një... Koalicioni djathë i tregoj gjithë defektet e vete. Maro kjo po, pra ne humë dhe zgjedhjet. Po humë thëmë pak të në tjetë koalicioni djathë kur të hymë në vërë zgjedhjet. Unë gjykoj që kjo qeverisë që është nda mënyrë pak që di, do t'i bëjt të reflektojë njërëzit e përdoj. Këtu e njëtë e bashkë qeverisë, këtu qmimin e këtë qeverisë e ka pagu përdoja. Avantajët e këtë qeverisës të qymë të oportunizmët e voglë, të drejtorët, profitimet, materiale, këto në cilët shpesherë janë edhe një lojë rrëdhe, këptoti për të mledhë vota, fatkisisht të temë, demokracia shqiptare nuk është një demokracia kullumë. Është dhe interesat gjive dhe matra pasve dhe hajdutve të bejgjën, kuptoti, dhe në punësve servile, abuzuse, dhe me thënë, atë që ka gjithë shëgjëria shqiptare, po të apresë shumë torsët, shqiptare do dali gjithë kjo lojë që i përmëndëm. Edhe kjo për reflektohet dhe në politikë. Tu po të shqipni disa parti që kanë qenë qeverisë, janë rritme, janë rritme. Po, po dojmonë kemi parti republikane. Po, edhe lësë e ina ishin qeverisë, janë rritme. A thunë si kur kjo ishë një tregus, që kishë këto? Tregus mirë, qeverisës të, për që? Ndërsa e gjithë mate peshën, dhe me thonë, i cili ishë targeti politikë, aty në sytë popullit, se popullit thotë që qeverisë këto, partia demokratikë, ato pakurë, qmimi. Kjo është leksioni nëmër një, dhe me thonë, në qofë se do të ndashë, këptoti, do të ndashë shëri, edhe, këptoti, qari dhe qederi, thotë popullit do ndash kjo gjitha u lujtë, gjithë kjo loj marveshje politike të qëjë, për të mbajtë me gjdo kusht për dënëm fuqie të qëjë, u pagu me i qmim që s'kishe pëse e pagute, s'kishe pëse e pagute për dëja. Pra da e unë them që duhet këthyë në i politikë, më të thjeshtë, ku një qytetarit të ditë, me thonë, kush është aji që vërisë, kush do e pagu i për gjësitë, kush është aji që po vjenë, sepse me këtë nivel, zhvillimi, emancipimi, politikë që ga shëgjëria shqiptarë. Shpesherë punët bëhen rëmoj, bëhen lëmsh. Edhe qytetari që është ati po, shpesherë jo gjithë, po, një pjesë e mirë, rëkoha e të regojë, së është njëndje të daloj. Të kush duhet mbaj përgjësi. Atëherë kriot një loj klientalizmi, grupet vogla, interesës, për hirtë, këtit, drejtorit, për rrethit familjarët, krahinës nga vim, të pushtetit që kemi ndatë, së pëhyma për ke interesët tjera. Po besoj që është dukshme dhe për interesët tjera. Më meskine, më materiale. Shko votohet për grupe, pa një identitet, edhe pa përgjësi politikë. Mendoni dhe ju se u blenë votat, zotë i Shehi? Jo, blenë, po blenë opinioni, jo votat thjesht direkt materialisht, po blenë ti, blenë si opinion, blenë grupe interesës, po këto blenë qytetarë, dhe me dhe njën të kuptimin e kej që të qohen parake shpia, po në i farë mënyre, dhe me dhe dëvërmimi i votës, mungesa afsis për të qeni qartë në qytetarit, vjen nga shumë forma. Vjen nga manipulimi, si thushe, mendimit e idejës qytetarit, së shështi qartë shumë, se ka të thështë, ku që ka përgjësin, ku që ka fajnë, përse kjo është e para, formule e para, nga demagogia, nga tjetë të tjetë. Pasaj vjen nga këto grupe të thashtë interese, nga ideja potencialisht në qofë se vim ne ke edhe ti interes, për që interes, një interes në Shqipërisë. Interesin që farë bëhet, bëhet të të birë në i, ku e dion, në punë si votë këllë, në i polica, ku e dion, që bëhet. Edhe kjo është në formë blerë. Pasaj, përfundon ke kjo, që kjo është vjellë, pasaj kjo, e fundit farë. Kjo në për komisione, në për vota, me komisionerët,
me qytetarë që shkon kutit votimit me pagesë, kjo është forma më e vogël, kjo është degenerative fare. Kjo është e fundit fare. Po ka ma, do më disa element, po t'i pujqësh, kaq përqindë, tu kaq atje ka e, do shofim që kemi një fash qytetarës, gogja të rëndësishme këtë radhë të regu, që mund tjetë edhe determinante për zgjedhje, e cila nuk bëto asë mbi principet e parti, e kësajt e demokracisë, e të lirisë, e të zhvillimit që gjirohë, bëtojnë për ca gjëra tjerë. Edhe këto janë brenda demokracisë, nuk e nësë jemi ne, asë parët, asë fundit. Por që ndodhë, edhe këtë ratë ndodhë, edhe shka që dukshme kjo punë, ose duhet në japin e një filozof në i shpjegim të. Si ndodhë që një bashkëqeverisme, gjysma, bia për gjysme, rëshetë, dhe një tret tjetër, e cilja ka notu, ka pulsu mi rrëmat politike, është përfitus, këto si duke të s'kan ka bumër në këtaj qeverisë. S'ka logik tjetër. Edhe shkojnë bashkë me dalgën, si që rritët opozita, rritët dhe këta. Dhe bilis nuk është opozita që është rritën për në punë, është rritë kjo pjesë e qeverisë. Po, nuk është rritën partia socialiste, partia socialiste, jo, ka nërshu gjithë qëka, po 2-3 pikë, jene gjithë malë. Edhe këto ka shku i ka gërry nga këto alatë të vetë më shumë, si sa nga pjesë atjetër. Pjesë atjetër e kësajtë rritë e këti bumit e qujë. Opozitarë vjen nga kjo pjesë të. Të shqipë, ka një shvegim të në këtë mesë. Unë gjykoj që të thash pra kjo loj, përme kjo loj pragmatizmi ekstrem, unë që kam dashë të gjykoj, i partijës demokratikë. Qitë më mëse ku kuptu, ku mbaron pragmatizmi, si me thëmë, politikë, për cili kemi nevojt gjithë. Dhe ku fillon pasaj, dhe me thëmë, ca fenomene që janë më pragmatizmi. Janë përtej e kësaj, fillon ma drabazliku politikë, po i vim fjallet orientali, se këshu e meriton. Pragmatizmi është fjallë tjetër, përëndimora, po që. Ku mbaron, dhe me thëmë, nuk e i paguaj një qëmim, kësaj dëshire, dhe vëthëm, për që me gjdo kusht mbajmë një blok qeverisë, kur fare mirë mund të ishë ndërprej, edhe kjo loj mardhanje, mund të ishë në zgjede, dhe të ishëm situatë e krejnë dëshës. Me që edhe kjo është huj, kaloj, të shi, Shqipëria nështë ka pas nevojë për këtë dëshirë, të shi të shohen për para. Këto zgjedhje, zoti Shehi, e shtuan domosdoshmërinë e kërkesës partive të vogla për të ndryshuar kodin zgjedhor? Unë gjykoj që kodit e zgjedhor do ndryshu për 1.000 motive, dhe me disë syre 1.000 motive, nga motive të fundit, janë dhe interesat e partive të vogla. Por do ndryshu për shumë gjëra tjera. Njerë do ndryshu se që të kete përfaqësim, regulli bazi demokracisë, njerëzin parlament janë përfaqësu të votës popullore. Edhe kjo lojë strukturë nuk është. Herës tjetër ishë të përthë mund mërshë vota shumë, a rishë e është parlament. Të shi e kuptumë, partit, që kjo këtë lejon këtë lojë elasticitetit, dhe përthë, futim kështë treja e grupe më të mëna, me vota pak më të marim përfaqësimë të shumë. Të shi ka ndohë fenomeni i kundë. Ligjim vetë vete i lejon të dyja lojët e lëkundëve. Ndash nga poshë, ndash nga simë. Po një gjë ka basë, që përfaqësimi së shkur, a e gjë duhet jetë. Sa vota ke, a njerës dhe keshë parlament. Tu kemi pas këtë rralë parti që patën këtë gjua vota e janë jeshë parlament. Tu kemi pas parti relativisht me vota pak edhe kanë shumë njerës në parlament. Në këtë jeshë se vlëtësën e para posë. E dytë të thëshë këtu vazhdojnë këtë theksime këtë i krajinizmit, i profesime lokale, i tendencë decentralizusë nga qeveria gjendrore e Tiranës, politika gjendrore, jo thjeshtë, e cila do jabi efektet e vete negative. Si që këtë rallu specializun disa parti, për ty, vetëm për hirë të rëthanëme lokale, do specializun herës tjetë që ose do vazhdoj kjo këtë, do dalje dhe disa parti tjera, që do i kemi përvajsus në parlament, jo për hirë të ideve, jo për hirë programe që ja afroj, jo për hirë të ofertës politike, po për hirë të krahinave, ljedheve, originave, një pjesë tjetër cilat janë, pjesë nuk kam vlera në i shëgjëri, por nuk janë pura politikë, nuk janë gjithë një pozitivë. Kjo është dyta që këtë kodë nuk është. E treta që me këtë kodë pa më prapshi, nivelli abuzime, mënyra e atë managjimit ligjit, shqega forti këndshëm, aqë është këtë rralë, sa që dhe partia që ishën, po shtetë partia ma, ka
ka ankesa, ka ankesa Partia Demokratike. Do të thonë një diçka për te komisionerëve, do të thonë budallë ose maskanë ka dhe ligji mekanizëm të tillë, i cili lejon për të abuzuar. Të gjithë i vend mënyrë të pa barabar për pa. Ne për shumët, po e zemë si legjikë edhe shumë parti tjera, s'ka mund si asikërit më t'i vëshgojnë bota, t'i shofin e t'i bëjnë. Në më vazhdojnë gjithë një, që aji që kam parlament e shtonë pushtetin që e gjithë dëgja, aji që s'ka vazhdojnë e humë nga kjo mundësi për të administru pushtetin zjedhore. Dhe fundit fare, pasaj kemi raport që ditë që më bidis qytetarit edhe të zjedhurit, në më unë jam zgjedhur këtu në qarkë Tiranës. Mi ka marrë vërdall qytetit vjetër me dëshirën e mirë, po kjo dëshirë vullnetare, kjo që të përfaqësoj mi komunitet timin një ashtu. Nuk e di se ç'do përfaqësojnë këtë qytet, po e zem njerëz, ato që s'kan lidhje këtu, po e marr këtu me që jemi këtu, po kjo ndodh për Shkodrën, kjo ndodh për Vlorën, kjo ndodh. Domethënë unë gjykoj që brenda ligjit duhet të ketë element që përfaqësuesin duhet të përcaktojë dhe atë individualitetin edhe përfaqësuesi politike. Do të thotë, një që kush çin kemi përpara, për çin po votojmë. Dhe kjo ka ra fare këtu, domethënë. Dhe fundit fare pasaj që kjo ka zvogëluar edhe luftën debatin politik, ky lloj ligji sepse i ka bërë gjithë fuqishëm kryetarët e partive. Praktikisht ne jemi në parlament përfshi edhe të nënshkruarin. Jemi njerëz që mira po më të keq, por një mi motive për hirë të emrit karrierës, po të disa për hirë të vlerave tjera, disa për hirë të interesave tjera, se s'po i që i vlerë, janë parlament, po janë me dëshirën e kryetarit partisë. Në me thënë, ne nuk jemi luftëtar të mirë fillë të demokracisë, nuk jemi përfaqësues mirë fillë të popullit shqiptarë. Sepse në këtë mes kemi nevoj për i loj halke tjetër për të qenë parlament, për dëshirën, simpatinë, vendosin e kryetarit partijës, partijëve, sigurisht të tyre më të maj që bëjnë listë. Do vazhdojmë me këtë lojë sistemi. Kjo është gjitha. Pra ndaj unë them që është ko e bugur, e mjaftushme, kemi 4 vjetë për para për të ndryshu këtë kodë zjedhë. Për ndryshu këtë, për ndryshu një pjesë mirë të kushtetutës Shqipërisë, për ndryshu shumë gjëra, të cilët nuk duan absolutisht para, duan një vullnet mirë politikë, dhe për cilët Shqipëria ka nevoj, pa dyshim shumë më të ebër, se sa një mi halët që ka që s'do mbëllën, jam i sigur, asme këtë qeverisi, asme shumë të tjera, as halët e rrugëve, as të usilëve, as shkollëve, së ndëtsisë dhe me dhamë, halët që besoj që ka edhe Norvegjia dhe Danimarka e Zvicra. Por unë gjykoj që kemi pun të mëdhaja për të bërë për ndryshu këto. Blogjet mëdhaja, dhe me thonë, kushtetus, administrativ, legislativ, midis këtyre, pa dyshim një për këtyre është koli zgjedhor. Po të shej, qëpar duhet bëj, zoti Basha, flasë në lidhje me aleatës këtu? Ka jo pak aleatë brënda koalicionit të djathë, të cilët janë pak sa skeptik për mënyrën e organizimit të opozitës, në mënyrë që ajo të pak të në zgjedhjet më të afërta të mund shme të jetë fituese e këtyre zgjedhjeve. Si mund të riorganizohet i gjithë koalicionit? Një kohë që s'ka në i formullë, speciale për këtë punë, aqë më të e për që nuk besoj që mund të gjejë Zoti Basha, Zoti Basha kushdo që. Në një muaj që është zgjedhë, ka do t'ja leja kosë, të me thonë, nga këtu deri ke zgjedhjet e para. Qëfarë duhet bëjë Zoti Basha? Duhet bëjë një gjërë, duhet bëjë një PD më të fortë, e që mërë vota më shumë se kjo sot. Kjo është e parë. Dini kemi i PD më të fortë e më vota, edhe këto, si të thush, tendensat centrifuge që disa aleatë jo të largojnë, se qeverisja ka gravitet madhe, se ka gravitet në interesën. Kështu që do të vinkni, do të qëndrojnë njërë, do të jenë më besnik në i PD, se para punë, se dyta do të zgjerojnë edhe aleatë tjerë. Por që është më kërësori, e kuptoti, aleatë më të madhe, Zoti Basha, Partia Demokratike, duhet këtë qytetarët. Mori me vete qytetarët votusit, se njërë kanë për jashtë, nuk që kanë të knajqë disa partia, leatë, ose disa personajtë, kjo është dorës dytë. Pra në këtë duhet bëjë për Zoti Basha, një partijë demokratike, që merë më shumë vota, më të fort, dhe nga kjo pikpami, leatë do këtë gjithë një më shumë, do këtë qytetarën për të vete gjithë një. Ta që për të bëjë këtë partijë demokratike më të fort,
duhet bëj një martim më të hapt. Do të ketë një përsjellje krejt tjetër, krejt freje me qytetarët, me zgjedhësit. Këtu u fol, më dëgjova dhe Berishën shumë mirë, tha këtë punë. I takoj një gjeneratë tre me drejtu Partinë Demokratike. Shumë e bukur. Po të mos harrojmë që i takon edhe një elektorat i gjithnjë më të ri që të votoj për Partinë Demokratike. Dhe në qofë se nuk ndryshon për sjellja e mbrëmshme, nuk është më e hapër, më liberal nga mbrënda, më libertin shpirti që do të drejtoj Partinë Demokratike, sigurisht që gjenerata re rrijash. Rrijash ose shkon nga e majtës, si që ka shkuar rëndom kote fundit. Mbrënda të majtës ka disa elementë, kuptoti, që më modern, më rinovus. E nga këtë përpami, gjenerata e re, dhe me thonë, e votuzve. Ne kur themi që do vëmë drejtues të ri, mendojmë që do të shkojmë me ju afru votuzve të ri. Pra ne në duhet drejtuesit e ri, nërështë s'ka si loj logike, po. Partia Demokratike duhet bëhet gjithnjë më e hapur, më të thash, më e lirë mbrënda vetës, të ketë debat mbrënçëm, të ketë ide të ndryshme, të ketë liri i mendimi, të dhe që tjetë edhe gjithnjë të shifet me i sy nga gjenerata e re, nga brezat cilët përbojnë gjithnjë më të shkollum, edhe Shqipëria fatmirësisht për shkollohet, mbrënda dhe jashtë Shqipërisë, është bërë gjithnjë më europiane, sepse me mira njërës i kam përvu dhe edhe kam përvu realisht botët përëndimorë. Sheshirë dhe këthejnë edhe për efektet krizit. Në më dhënë, Shqipëria më fundë-fundit për ndryshonë. Nuk më drejtojët më thjesht me disa klishe anti-komunistët të 20 e sa vjetë përra. Nuk lenë, nuk. Nuk kam rësi, nuk kanë të njëtë në peshë. Shqyqi, gjukoj një gjenerat e re drejtusës për t'ju përgjish një kërkese, dhe me thonë, një ofert e re politike, për t'ju përgjish një kërkese gjithnjë më të re. Dhe më të artikulume, një kërkese që vjen nga i bot, kretë ndryshme nga jo që ishë 20 vjetë më parë, kur u themelu, kur u bënë ndryshimet e mëdhaja. Sot, du t'i përgjish me kërkeset mira njërët, biznesit bëgjit, mesën, me mira buqve që janë bërë si vërmarët vejgjit, që me ndojmë për interesat e tyre, dhe me mira kërkesa për drejtsin, fushën e pronsis dhe të legalizime. Partia Demokratike trajtoj qëshin edhe bërë i kapim pasë kërë këtu po këthejshin latifonde. Faktu, po këthejshin toka dhe mundësia dhe prona edhe i lojt drejtsia, si të thush, për mira e mira qëtetarë. Në këtë mes, edhe në këtë mes u ka burat. Po, edhe kjo ishte një nga shkëtë. Ja, edhe kjo ishte edhe një nga shkëtë. Ose Vanesa, do të thëshë, për pjesën e cila ka qenë edhe më e përgdhelme, që u do të legalizu. Ishim përfitu si më të mëjë edhe, dhe më të një humën votat, i humën për letrat. Se për tokët e pronarve i morënë. Se si një problema. Po, u humën thjesht edhe për burokraci. Dhe më të tu ka shumë gjëra për të regu sepse u humë dhe për debatu dhe kjo është detyra jo, se si mund fitohet, edhe si se unë jam absolutisht i bindë që do rikëthejemi pushtet, jo se pushteti është detyrë funksionale, atyre që marë politikë, unë ka viti që është, boj politikë pa qenë pushtet kam, gati 17 vjetë që rrinë në pozitë dhe, nuk është kjo dhimja për një politikanë, kjo është dhimja për dalga uët, që s'ka mundësime vjetë në i lekë nga parat publike, për njerëzit e ndershëm, normale e të prezentës politike. Njerë do jesh në pushtet, njerë do jesh në opozitë. Por unë gjykoj që e djatha ka detyrimin për të ardhur në pushtet, për të mbyllë disa nga pengjet e mëdha politike që kanë bërë gjatë kësaj periudhe. Të thash duke filluar që nga pronat, që nga këto temat e legalizime, që nga ndërtimi i shtetit shqiptar që ja akoma është një proces i cili s'është mbyllur. Do të thëshë, unë ju falenderoj shumë që ishit thonte në studion e Channel One dhe uroj suksese në borin e opozitës në parlamentin shqiptar, se jeni tashmë dhe deputeti këtij parlamenti. Urojmë të jetë një sezon i mirë. Faleminderit. Për Shqipërinë, për shqiptarët. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishim me kryetarin e LSHK-s, njëkohësisht edhe deputeti i parlamentit të ri shqiptar, zotin Dashamir SHEHI. Nga unat më mirë do të shihemi sërish nesër.